Qeveria shqiptare ka miratuar një tjetër vendim që I hap rrugën zbatimit të projektit të kompanisë Marinë nga Emiratet Arabe për shndërrimin e portit të Durrësit në Marinë, sipas të cilit koordinatat e portit aktual në Porto Romanon janë shtuar duke I dhënë territore të reja për të mundësuar shvendosjen e shërbimeve. Zgjerimi I tyre krijon mundësinë që të ndërtohen disa kalata që do të shërbejnë për propunimin e anijeve të mallrave krahas atij të karburanteve që kryhet aktualisht. Infrastruktura në portin e Durrësit është ngritur ndër vite nëpërmjet studimeve dhe investimeve të ndryshme. Ndërsa në Porto Romano, mungon. Si pas monitor, inxhinierët e portit të Durrësit janë shprehur se transferimi nuk mund të bëhet me urdhra të momentit, pasi duhen studime të detajuara dhe shumë investime që kërkojnë kohë. Përveç kësaj, transferimi me shpejtësi I shërbimit të kargos në Porto Romano rrezikon ta bëjë Shqipërinë jo konkurruese në rajon. Kosova, që është përdoruesi kryesor në rajonin e portit të Durrësit, me ndërtimin e autostradës së re me Maqedoninë, arrin më shpejt në portin e Selanikut. Aktualisht, gjiri I Porto Romanos lidhet me rrjetin kombëtar me rrugë automobilistike. Ndërkaq Zona ku do të transferohet porti më I madh I vendit për mallrat nuk ka as linjë kurudhore. Gjithashtu, distanca me rrjetin kombëtar është më e largët dhe mungojnë disa elemente logjistike themelore. Megjithatë, qeveria shqiptare vijon të ndërmarrë vendime për të nisur sa më shpejt zbatimin e këtij investimi prej 2 miliardë eurosh. Vendimi më I fundit është marrë në mbledhjen e Këshillit të Ministrave të zhvilluar në datën 2 qershor, që në mungesë të kryeministrit Edi Rama është drejtuar nga zëvendës kryeministri Erjon Braça.